Një ditë para çeljes zyrtare të sezonit turistik, ministri Amirela Kumbaro deklaron se deri tani nuk ka pasur probleme me aplikimet për hapësirat e plazheve. Nuk më rezulton që të ketë pasur probleme, sepse kemi filluar procesin më herët se çdo vit tjetër. Puna me bashkit ka filluar që në muaj nëntor, hartat janë mbyllur në mes të muajt janar, nga 27 janari në 27 shkurt janë bërë të gjitha aplikimet, janë bërë shqyrtimet e aplikimeve, nuk i quaj probleme, i quaj pjesë të punës. Ajo i bëri apel operatorve turistik që të shlyejn detyrimet që kanë si e vetmja mënyrë që ata të mund të startojnë këtë sezon. Ju kemi kërkuar subjekteve që të paraqisin gjithashtu dokumentacionin për të shlyer të gjitha detyrimet në shtet të tatimeve në nivel vendor dhe në nivel qendror. Sipas ministres së turizmit, ky do të jetë një sezon turistik i suksesshëm, pasi të dhënat janë premtuese. Po siç e keni parë, turistët i keni në territor, kanë filluar dhe që në muajt e parë kemi shifra më të larta se sa të njëjtët muaj krahasuar me vitin e kaluar 2021. Kështu që besoj që kemi premisa të mira për këtë sezon.